Sahabët kanë qenë njerëzit e afërt të profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Ata njihen për besimin e madh, moralin e lartë, pastërtinë e veprave dhe niyetin e sinqertë. Teksa flasim në ditët e sotshme, shumë prej nesh duan të jenë në rangun e tyre të devotshmërisë, sepse si shpërblehen ata, e di vetëm Krijuesi. Tregohet se i dërguari i Allahut ka thënë: "Do të vijë një kohë pas juve kur do të duhet të tregoni durim të madh. Andaj, kush do t'i përmbahet fort fes në atë kohë, do të ketë shpërblimin sa 50 prej jush." Sahabët e pyetën: "O i dërguari i Allahut, shpërblimi do të jetë sa 50 prej tyre?" I dërguari u përgjigj: "Jo, por shpërblimi i tyre do të jetë sa 50 prej jush." I dërguari i Allahut, duke e ditur se do të vinë sprova të tilla, të cilat do të shoqërohen me durim të papar dhe me sakrificë të madhe, ai u premtoi gjeneratave që do të vinë shpërblime dhe nderime të tilla, për të cilat ia vlen të sakrifikohet dhe të durohet ajo çka në fakt nuk mund të durohet. Durimi, i shoqëruar me urtësi dhe dituri, është çelës i begatisë. Kështu, në kohën kur gjithçka do t'i largohet fesë vërtet të Krijuesit, përmbajtja e dispozitave fetare rezulton me shpërblimin e 50 sahabëve. Nëse jeni në sprovë, duro. Nëse të paragjykojmë për shkak të besimit, për shkak të shamis, duro, se shpërblimi Krijuesit është i madh. Duro, vëllave motër e nderuar, duro dhe shkëlqe. Rrezato mirësi, rrezato mençuri, rrezato dhe tregoju të tjerëve se muslimani është i dobishëm dhe i begat. Duro dhe largohu nga beset, sepse kjo botë është kalimtare, bota tjetër është e përjetshme.